nga Kosova. Policia e Kosovës e cilësoi ngjarjen rrëmbim klasik të organizuar brenda territorit të Kosovës, kurse Beogradi tha se ata janë arrestuar nga njësitet antiterror të gjendarmerisë serbe brenda territorit serbis në komunën e Rashkës. Po, pa dyshim. Në djenin tuaj, ku ka ndodhur ngjarja, në cilin territor, të Kosovës apo serbis? Pa dyshim se qeveria e Kosovës e ka me drejt për kufizimin që i bën situatës, sepse nuk është hera e parë që policia jonë poshtnohet në këtë mënyrë dhe ipen imazhe dhe fotografi të tilla me të njëjtin qëllim që ka poshtnimin, po jo vetëm, por edhe ambicjet e saja të vazhdueshme për të krijuar situata, për të krijuar tension, për të krijuar një farë lloj qendre të shprazjes së fajeve të caktuara për synimet e tyre që nuk i kanë dalur kurrë në vazhdimsi në artikulimin e tyre nga Miloševiqi edhe deri më sot që Vučići është një neo-Miloševiqian, nëse mund themi, në mënyrën se si mundohet që ligjërimin e tij ta fusë mbrena kategorive të një moderimit të shtirë. Dhe thëtë këtu nuk ka asë një dilem, këtu nuk ka asë një diskutim, dhe ajo ka ndodhë atje. Mandej, kur ndalemi të aspekti i konflikteve politike, sidomos brenda vendit tonë, menoj që ka përshkallzu dhe është futur brenda marginave të një lloj patetizmi që burimin e ka gjithsesi të një romantizëm i lirë, qip që thojnë, sepse ne jemi futur mrena diskursi diotomik të njerëzve servil dhe patriot, pa pasur nevojën që ta shqyrtojmë dhe analizojmë qëllimin, që është i gjithë përbashkët, në kuptimin që ne duam ta shohim një Kosovë jo të likështuar, por një Kosovë që brenda hapësirës vetë ushtron sovranitetin dhe të gjitha merakët e saj për funksionalizimin e shtetësisë. Por kjo besoj që do të jetë tema në vazhdim, se si jemi futur brenda habitatit patetik të shoqëria kosovare. Sot i Gashi, si pas ju, çfarë ka ndodhur? Atë që e thatë Albin Kurti, ka qenë agresion me rrëmbim dhe për këtë arsye reagimet janë kaq të ashpra, është vërtetuar faktikisht që ka ndodhur në territorin e Kosovës dhe këtë e them me qenë se ka biseduar komandanti KFOR-it me presidentin e Serbisë Vučić. Do thotë po të ndodhte një pjesë tjetër, do të ishte situatë krejtësisht ndryshe, por tani jo që është konstatuar, por është ditur saksisht vendi ku ka ndodhur. Dhe tani ma me hetimet e policisë Kosovës është vërtetuar që kjo gjandarmerisë e Serbis ka hyrë dikun rreth 840 metra në teritorin e Kosovës, ndërsa rëmbimi është bërë dikun 300 metra prej kufirit të Serbis. Mendoj që gjendja asaruse që po krijohet është ide e Vučićit për ta mbrojtur pushtetin e tij, me qenë se ai ka edhe probleme të brendshme, ndërsa kjo loja e fëmijëve me ofrimin e ushtrisë serbe drejt kufive të Kosovës se dinaj më së miri se nuk ka çfarë të bëjë. Dhe duke pa që nuk është hera e parë që bën sjelljet të tila me këto kërstime me ushtri me aeroplanët e ti, atëherë i bje si satisfakcion që t'i kidnapoj tre polis të Kosovës dhe t'i dërgoj në Serbi për t'i publikuar në të gjitha mediat e ti që i ka atje në kontrol për të paracitur sa do pak një sukses që ja po bën kinëse diçka që mund t'i knatë që këta sërbet edhe lokal që janë Kosovë, për posa që është e ka brengin e ti për sërb që jetoj në Sërbi për ta bajtër pushtetin. Thjeshtë Vučić lufton për pushtet, ndërsa Albin Kurti është duke luftuar për mbrojtjen e teritorit Kosovës, respektivisht për shtet. E kuptoj. Okej, po e hapet e me paneli, sa po të kemi lidin e me zotin muja, do doja...